pranvera këtë vit vjen ndryshe, vetëm në Casa Italia. Arriti koleksion i ri Pranverë Verë 2010. Ky është stili vitit. Më shumë ngjyra, mod, tendencë, charm, jetë. Është koha për shopping dhe argëtim. Gjithçka do të jetë festive dhe plot surpriza, sepse festat festohen vetëm në Casa Italia. Casa Italia, ju uron gëzuar 7-8 marsin.